Il mavi sa di Berisha. Po mi li bën pyet di ata, i thoshte, jo suren, jo këtu, jo atje. Po pse si bën pyet e pra djallin e ti ata, gazetar me të pushe shqipto atje. Duhet Kuj këtë pas qenë pasurin e i zotria. nartë i sjetëri, kur a i tani Zotria. një natë në flenë në hotelet e Sarandës e ku, arzon 2.000 euro. Pra ndaj, të propozoj Sali Berishën me për deputet, unë kjam asme e Liramën, asa i zdo tjerë deputet, po. Është këtër, ne po kërkojmë të vi figura të rëmi në qeveri, të vi njështë të rri, të vi intelektual të rri, jo të më kesh me Sali Berishën, nuk do të nëmëroj akuzat që na piramidat e dhe i sot që ka i, me vrasje, me vjedhje, me pëtera që ka të rojnë të ekonomin, me luftën e 97, mori avion të bombardon të jugun e kujdi unë e qatë më pëtera të, ka shumë e shumë a i po. Tani, është turpi mas, të zeshtë në guasa liberisht në tjetë deputet parlament, apo dhe ka mos uqit. Ishtë të gëtaj pari të pelenës, se unë jam vetë në të pelenës, që arë janë këta figura, këta do në të ruajt pasurit e tyre në bajnë vetën, të mbajnë këtë vend, për nga koma si që kanë bajnë 30 vjetë.